Miq, përshëndetje. Jemi në zonën e ish rajonit dhe do të marrim për shitje një apartament të tipologjisë 1+1. Jemi në një pallat të ri në katin e dytë me ashensor. Apartamenti, siç e thamë, është me tipologji 1+1, një kuzhinë bashkë me pjesën e kendit të ndenjës, i cili ka dalje në ballkon. Ballkoni është i mbyllur. Tani le të shikojmë dhomën e gjumit dhe gjithashtu dhe tualetin. Këtu kemi në krahun tim të majtë dhomën e gjumit, e cila është mjaft e bollshme. Dhe së fundmi kemi pjesën e tualetit. Atëherë, ky apartament ka një sipërfaqe 65 metra katror neto dhe 73 metra katror bruto. Çmimi që do shitet është 90 milion lekë. Për të gjithë ju që interesoheni për një variant të tillë, na kontaktoni.